Në qendrën e kulturës Recep Mitrovica është shfaqur dokumentari Ëndra e Referit, i cili është kushtuar martirit të kombit Ismet Sejdiut. Ismet Sejdiu ka qenë referi futbolit dhe zhvrar brutalisht më 14 prill të vitit 1999 nga paramilitarit serb. Dokumentari që është shfaqur për të ka të bëjë me Ëndrën e Ismet Sejdiut. Shumë persona që e kanë njohur kanë treguar kujtimet që i kishin së bashku me një nga gjyqtarët më të njohur të futbollit kosovar. Autori dokumentarit Fatmir Hajzeri tregon se sa dhe pse është i rëndësishëm ky dokumentar. Si ide ka qenë para një vit e gjysmë me analizuar dokumentar për Ismet Sejdiut, duke ditë kontributin e tij që ka dhënë sidomos në kohët më të vështira, nga viti 90 deri në vitin 99. Mirë, po për shkak se ky dokumentar është bën në mënyrë vullnetare, por si kemi pas asnjë përkraje, përkrajen e vetëm kena pas për organizim të sodit, ka qenë vështirë me gjetë personat që më ndihmuin me punuar vullnetarisht. Pastaj kemi filluar me montazherën Majlinda Vrahimi, dhe më pas i kam pas që keni fillu puna, kam bashkangjitë dhe Skender, Sadiko dhe sot të tjerë, nga janori ka fillu puna, nga janori vitit 2021, dhe që tashmë në qeshur erë dita dhe shfaqim dokumentari, shpresoj që kemi arrit, që për mes ti dokumentari me i tregu vlerat e Ismetit si njëri, pastaj edhe si sportist, edhe si futbolist edhe si gjyqtar. Po mendoj se rëndësia më e molle këti dokumentari është për gjenerata tona, që ato që na sot i kemi, pra edhe ëndrë që ne pejetojmë sot, ka qenë ndruar nga dikush, e që njerës për këtë dit, sidomos edhe lami tjera, por edhe sporti është përshtitur, sidomos futbolli, ka vënë një kontribut jashtëzakonshëm, ata kanë punu në një ku shumë të vështirë dhe në një ku jo normale. Tash, pasi që përfundoj dokumentari, të gjithë të më uruan për punën tonë që i kena bo, ka posë dhe emocione, me siguri se janë disa momente dokumentar, kur ata i tregojnë emocionet e tyre dhe tregojnë për kuën që ka kalu me të, tregojnë për ëndrat e ti, për ato mesazhet që i ka vonë, sepse ëndra e ti ka qenë që në pavarësimin e Kosovës, ai ta referoj një ndeshje. Dhe pra, besoj që si pas gjithve këto, dokumentari e ka arrit, besoj ka arrit qëllimin. Edhe regjisori Skënder Sadiku tregon si e kujton Ismet Sejdiun dhe si ka shkuar organizimi i dokumentarit. Unë ka rastis që marrë me sportën dhe i takoj komunitetit sportiv. Unë e këmë njohë si futbolist, ka referu ndeshe me mua, po linku lidhe është tek pjesë tjetër, se kemë ponu po në dojësi pjesë e gazetari sportive, është ponuar një dokumentar sportiv i cili është një rast unikal në Kosovë. Sot është fest edhe për gazetar, edhe për sport, po edhe për dokumente të rolla. Një dokumentar sportiv jenë të rolla në Kosovë. Po jëmë në emocione, pe ditës parë këmë qenë i përmbyllën emocione dhe kemë tentu që pikrisht Kosova ka të regjimet maja, Kosova ka martir, Kosova ka erën, po duhet të punu dhe të gjindin. U përmend shkarës e shpesh që se cili komunitet ka dhen për lirinë e Kosovës, si ai komuniteti sportiv, komuniteti artistik, po dhe së fundit edhe me luft është duhet se cili ta kryen atë segmentin e vetë. Ky është një segment, pikrisht ëndra e Ismet Sejdiut nuk ka qenë vetë që ëndër, po ka qenë një sakrific, një mund i madh, a i ka parashiku, a i ka ditë që do të vijë koha, që do i dita, që do të jemi të barabartë me gjitha kombet, do të bëjmë gara, sot që i përjetojmë na, do të jemi të barabartë në FIFA, në UEFA, gjitha. A i pos ëndrës, a i dhe realisht ka dhonë, djerës, gjak, edhe së fundit edhe me jetë e ka pagu aktivitetin të cilin e gëzojmë. Këtë liri sportivi, këtë liri, këtë nxarë sportivi që dje u arrit në stadiumin Fadil Vukri, edhe nxarë sportivi që i presin është një punë i sakrificit gjenerateve të tëra. I patë ju sot edhe në dokumentar dikun kanë defilu 30 personajë. Nxarjet kanë dhënë edhe të regjime tjertë, po fatkecisht jenë të ndamë. Edhe koha për bëndë vetën, pasi kemë të bëjmë një distancë kohore për 21 vitësh, aktor ka të cilët nuk janë Kosovë, po ka dhe aktor të cilët edhe nuk janë gjallë, të cilët do të përmbyllin këtë të regjim që një gjenerat e tëra ka dhënë për sportin. Problemet teknike kanë qenë dhere sot i përmbledhen të regjimet, pasi edhe në sa do që duket Kosova, kushtimi është me vogël, rritet se është duhet të marrë intervista në Prishtinë, Mitrovicë, po dhe të presim intervista prej sportistëve të cilët nuk jetojnë Kosovë. I biri Ismet Sejdiut thot se familja ti është nderuar shumë me anë të këti dokumentare.
Ky dokumentar është i rëndësishëm për arsye se kemi tregu vujtjet e popullit ton. Na tricët që egzojmë këtë lideri, faktikisht është ondra jo veqe babi tim, po ka shumë sportista, shumë që kanë dhonë gjithçka. Nga jeta vetë që na sot me kanë shtetin ton, me i pas flamurin ton, me pas gjuhën ton, që na të kohë kanë pas shumë shtirë. Edhe këtë dokumentar besoj edhe shpresoj që kom i qelë pak njerës, se u dosh një kohë shumë e gjatë me pritë për më realizu këtë dokumentar dhe folë këtë djemëve vullnetarisht e kanë bo këta. Me në nderu neve si familje, po me nderu edhe ato që më nuk është prezent një jetën tonë. Fatkeqësisht tonë në atë kohë 1999, kërë kanë mytë babin, me gjitha ta të rruga jonë, ajo masakra me madhe cila ka ndodhë Mitrovicë, unë i kom pas veç 10 vjetë. Për fat të keqë, unë nuk e kom, s'kom pas shumë kujtime me to, veç e di që ka qeni njëri shumë i drejtë, edhe në bost njerëzve cilë të dokumentojnë figurën e tina, më thonë që shumë gjoj ka aj, jam shumë i rap në ato drejtimet e mija, e di që ka du, edhe qysh ka qena i vendosën, besaj që edhe unë jam të shku rrugës tem edhe tina, mire kanë prit njerës, besaj që ju ka pëlqy edhe juve si media, për shkak të virusit, besaj që nuk kënë ardhë shumica njerësve, se me të vërtet, besaj që këta djeme e kanë bo një punë shumë të madhe, edhe të palashme dhe i falenderaj, jo veç këta që e kanë bo, po dhe ata pjesëmarrës që kanë qenë, dhe këta njerëz që e nërësat me na nderu neve si familje, po ashtu dhe veprën e tina. Pas mbarimit të dokumentarit, shoku dhe kolegu Ismet Sidiut ja dorëzoi një letër familjarve. Letra daton vitin 1995 me dorëshkrimin e Ismet Sidiut, ku bëhet fjalë për një largim nga fusha të një futbolisti. Tani në këtë kohë, nipi Ismet Sidiut e mban emrin e tij.